Të shtunën tek sheshi i Shatërvanit në Prizren u shënua dita botërore kundër diabetit, ku qytetarët kishin mundësi të masin falas nivelin e glikemisë në gjakun e tyre. Në lidhje me aktivitetin e mbajtur sot për ndër të ditës së kësaj sëmundje, tregoi më shumë drejtoresha e shëndetësisë në Prizren, Narcize Arënliu Hoxha. Kjo ditë shërben për vendisimin e opinionit për rëndësinë e kësaj sëmundjeve, sëmundje e cila është një nga sëmundjet mjaft rrezikshme për popullatën, domethënë sa më herët që të zbulohet kjo sëmundje, aq më mirë do të kemi rezultate. Do me thonë, është një sëmundje e cila i prek të gjitha sistemet, si sistemin kardiovaskular, sistemin nervor, edhe shumë sistemet tjera, që regulohen, do me thonë. Tutje, ajo tha se diabeti është një sëmundje shumë rrezikshme, sepse dëmton sistemet të ndryshme organesh në trupin e njeriut, duke shtuar se kjo sëmundje përfshin rreth 8% të qytetarëve të Kosovës, dhe se preventiva është metoda më e mirë për parandalimin e saj. Një sëmundje kohës mund të themi, diku rreth 8% në Kosovë janë të prekur nga kjo sëmundje, prafërsisht 8%, po ashtu në komunën tonë merremi me preventivën e kësaj sëmundje dhe me trajtimin e kësaj sëmundje. Në kuadër të qendrës kryesore të mjekësisë familjare e kemi formuar njësinë e diabetit ku të gjithë qytetarët mund të vinë dhe të diagnostifikojnë apo edhe të merren me trajtimin e kësaj sëmundjeje. Ndërkaq, endokrinologu Rahim Bajrami tha se diabeti është një sëmundje mjaft e përhapur në botë, e cila arrin të prek edhe moshat e reja dhe fëmijët. Ai më pas shtoi se më të rrezikuarit nga kjo sëmundje janë personat me mbipesh dhe ata të cilët e kanë diabetin si sëmundje trashëguese në familje. Diabeti është një problem shumë i madh, jo vetëm në Kosovë, por komplet botë. Llogaritet që në këtë moment botë parafarsisht një 500 milion persona jetojnë me diabet, kanë diabet. Diabeti ka shumë forma diabetit, diabeti më i shpesh është tipi 2 diabet që vjen me moshën. Por në kohën e fundit kemi një fenomen i ri që për shkak stilit jetës, diabeti tipi 2 nuk është ekskluziva e popullatës geriatrike, por kemi edhe diabetin tipi 2 edhe te persona në moshën më e re, edhe për fat keq edhe në popullatën pediatrike. Por kemi në diabetologji një rregull që quhet rregulla e gjysmë. Për çdo person që e din që ka diabetin, e kemi një person që nuk e din. Për atë arsye ne jemi që aty sot në Shatërvan. E për parandalimin e kësaj sëmundje, ai këshilloi qytetarët të kujdesen për mënyrën e tyre të jetesës, duke përfshirë këtu të ushqyerin shëndetshëm, aktivitetin fizik dhe ruajtjen e peshës trupore në kufi të normales. Sa më herët e kupton dikush që ka diabet, sa më herët filloj me trajtimin, suksesi është më i madh. Si mund të parandalohet kjo sëmundje? Sëmundja, detyra e parë është që dikush ta kupton që ka diabetin. Do më thosh, nëse është një person e ka diabet, sa më herët fillojmë me terapin, suksesi është më i madh. Por parandalimi më i suksesshëm është stili i jetës. Obeziteti është lidhur shumë me diabetin tipi 2. Edhe nëse ka dikush atë temelin gjenetik, nëse ka një stil i jetës i shëndosh, atëherë sigurisht ose nuk do të fiton, ose do të fiton një formë shumë e lehtë. Do më tonë, kemi obligim me dalë pak me hecë, kemi obligim të kujdesemi për ushqim, sa i marim kalori, argjojmë ato kalori që i marim. Do më tonë, stili i jetës është një parandalim, një forma e preventivesh më e sukseshme për diabetin tipi 2. Aktualisht në komunën e Prizrenit rreth 400 pacientë në muaj përfitojnë papagesë nga shërbimet që ofrohen në njësinë diabetike, e cila është funksionalizuar në kuadër të drejtorisë së shëndetësisë, ndërsa rreth 1650 pacientë në muaj furnizohen me insulinë.